Sektori punësimit dhe politikave sociale adresojnë disa nga çështjet më komplekse që përballet sot Shqipëria, të cilat kanë implikime të rëndësishme për zhvillimin, uljen e varfërisë dhe barazinë sociale, si dhe për përgatitjen e vendit tonë për integrimin në Bashkimin Evropian. Këto çështje nuk mund të adresohen të izoluara dhe kërkojnë marrjen e masave në drejtim të përmirësimit të planifikimit, koordinimit politikave dhe buxhetimit, në mënyrë që mund të arrijmë rezultatet dhe të sigurojmë që të marrim më të mirët nga burimet të limituara që ne kemi. Për të shënuar progres në këto fusha, është e nevojshme ngritja e një sistemi të ri, të integruar dhe të zhvilluar, zbatuar dhe monitoruar gjitha programet që ne do të ndërmarrim. Unë personalisht do të siguroj që grupi menaxhimit të integruar të politikave t'i mundësoj ministrisë vendimet burimore në mënyrë që investimet kapitale dhe shpenzimet korrente të shkojnë në drejtim të fushave më prioritet të lartë, sikurse janë të identifikuara tashmë në strategjinë kombëtare për zhvillim dhe integrim, programin buxhetor afatmesëm, programin për reformën ekonomike, listën prioritare për projektet strategjike, strategjinë integruar Bashkimin Evropian, si strategji dhe programe të tjera.